Sikundër çdo verë, Greqia është një nga destinacionet e preferuara për të kaluar pushimet. Turizmi është një nga sektorët i cili ndikon fuqishëm në ekonominë e shtetit fshinj. Greqia këtë vit po rikthehet fuqishëm. Një raport i fundit i Forward Keys zbulon se 6 destinacionet greke janë në top listën e prenotimeve në Europë. Një nga avantazhet e shtetit fshinj këtë sezon është fakti se autoritetet vendosën të lehtësojnë masat kufizuese shumë më herët, duke lejuar qytetarët të bëjnë prenotime edhe më herët dhe të jenë gati të shijojnë verën. Kemi një rritje prej 20% të mbërritjeve ajrore në krahasim me vitin 2019, i cili ishte gjithashtu një vit i mrekullueshëm. Kemi çdo arsye për të qenë optimist. Pas dy viteve të pandemisë, miliona njerëz janë të etur për të udhëtuar. Kryetari i organizatës kombëtare të turizmit argumenton se aeroportet greke nuk kanë probleme të tilla, ndërsa beson se edhe në gusht nuk do të ketë pasagjerë të zemëruar dhe qindra valixhe të grumbulluara. Nuk ka probleme në aeroportet greke. Ne kemi bërë përgatitjet mirë dhe jemi gati për ardhjet e larta të gushtit. Mendoj se vendi ynë mundet të bëhet shembull pozitiv edhe për vendet e tjera europiane. Në vitin 2019, numri turistëve të huaj i ka kaluar 30 milion. Këtë vit, pavarësisht luftës në Ukrainë dhe kostove të larta të udhëtimit, Greqia synon ta mposhtë këtë rekord.